Sot andajnë edhe 95 ditë nga fundi 8 viteve të Sali Berishës në pushtet. 8 vite që po mbyllen me skandaleve, korrupsionit, pasigurisë dhe varfërisë. 8 vite gjatë të cilave njerëzit përreth Saliut janë pasuruar aq sa s'din më ç't bëjnë me paratë e tyre, ndërkohë që 95% e qytetarëve shqiptar dhe bizneseve të palidhura me pushtetin janë zhytur në një nga krizat më të thella që kanë njohur. Plot 160.000 shqiptarë të vetpunësuar, që mbijetojnë në fakt disa sipërmarrjeve aq modeste, sa në fakt nuk mund të quash biznese, përballen sot me mundësinë reale të familimentimit për shkak të politikave të ndjekura në këto 8 vite nga kjo qeveri. 8 vite më parë, në vitin 2005, kur Sali Berisha erdhi në pushtet, u premtoi bizneseve të vogla mbështetjen e qeverisë, transparencë, bashkëpunim e sjellje miqësore nga administrata tatimore. Kryetari i emëruar i Bashkisë Tiranës premtoi të tjera mrekulli: ulje 2 deri në 5 herë të taksave për bizneset e vogla, heqjen e taksës së gjelbërimit, lehtësirat që do të revolucionarizonin biznesin e vogël, mbështetjen me projekte konkrete, mbrojtje nga arbitrariteti e abuzimeve të organeve tatimore. Por sot, kur na ndajnë vetëm 95 ditë nga fundi i 8 viteve të kësaj qeverisje, i vetmi premtim i realizuar është heqja e taksës së gjelbërimit, premtim që në fakt e realizoi Edi Rama që në vitin 2010. Por çfarë ka ndodhur me bizneset e vogla? Sot bizneset e vogla po kolapsojnë dhe po shkojnë drejt falimentimit. Si pasojë e vendosjes taksës shesht, e cila praktikisht bën që këto biznese dhe sipërmarrje të vogla familjare të kenë një barë më të rëndë se sa biznese të mëdha. Pra, që një dyqan i lagjes paguaj më shumë taksa se sa një rjet i madhë supermarketesh. Rënja e fuqisë blerse dhe varfëria ka bërë që listat e borxheve në dyqanet ushqimore sot të kapin shifrën e 150 milion eurove. Një shumë kjo e papërballueshme për këto sipërmarrje që mezi arrin të mbijetojnë. Gjobat arbitrare, gjobat e korrupsionit që vijnë nga organet tatimore, rëndojnë mbi biznesin e vogël shumë më tepër se sa vetë taksat dhe detyrimet. Si pasojë rritjes së detyrimeve fiskale, jo në bazë xhiros së deklaruar, por në bazë të vendimeve afrofe, selektive dhe klienteliste të organeve tatimore, të cilat pa kryer asnjë inspektim, pa dhënë asnjë paralajmërim apo argument, i vënë bizneset e vogla përpara një zgjidhjeje: paguaja ose të marrin frymën me gjoba. Dhe kështu dyqane që sot nuk zënë më shumë se 2 apo 3 metra katror, duhet paguajnë tatimet për një xhiro vjetore që kapin shifrën e 30 apo 50 milion lekëve. Vetëm në Tiranë, në vitin që sapo mbyllën, falimentuan rreth 4.000 bizneset vogla si pasoje politikave të ndjekura nga Sali Berisha në këto 8 vite. Ata që sot ende nuk i kanë mbyllur bizneset e tyre, janë në një gjendje aq të dëshpëruar sa nuk mund të mbulohet më as me propagandën dhe as me premtime boshe. Ne do të rilindim biznesin e vogël, sepse ne nuk i shohim këta të 160.000 të vetpunësuar si një statistik, as i 0.5% buxhetit shtetit. Nuk shohim si statistik as edhe 400.000 qytetarë të tjerë që jetojnë përmes këtyre të vetpunësuarve në biznes të vogël. Për ne, biznesi i vogël është një partner i rëndësishëm, një motor i punësimit dhe i rritjes ekonomike. Pas 95 ditësh, kur Sali Berisha të largohet me votë në 23 qershor, ne do ta heqim me një herë taksën e biznesit vogël dhe do të fillojmë një politikë krejtësisht të re, krejtësisht ndryshe nga ajo e deri sotme, që barën më të rëndë e kalon pikërisht tek më të dobët.